Të nderuar shikues të televizionit Tema, përshëndetje. Në kuadër të emisionit Rex, sonte do të flasim për energjinë e ripërtritshme dhe ardhmja e saj në Kosovë. Për të bashkëbiseduar lidhur me këtë temë, në studio janë të ftuar Xhavid Zariqi, zëvendës ministër i zhvillimit ekonomik. Mirë se erdhët zoti Zariqi. Mirë se jeni, faleminderit. Dhe Visar Azemi nga rjeti OJC-ve Kosit. Mirë se erdhë Visar. Faleminderit për ftesën. Në fakt në këtë emision kanë qenë të ftuar edhe anëtarë të bordit të rregullatorit të energjisë, po për arsyet e tyre ata sot nuk janë me ne. Megjithatë, ne vazhdojmë, nisim prej juve zoti Zariqi, cilat në fakt janë politikat, ambienti dhe korniza ligjore për energjinë e ripërtritshme në Kosovë, apo ekologjike, siç mund ta quajmë ne tani. Faleminderit shumë. Sa përket çështjes së energjisë në rreth parë, Kosova ka probleme në kuptimin e përgjithshëm me energjinë dhe bazuar në faktin që është përcaktuar për rrugtim drejt Bashkimit Evropian, ka dhe obligime në këtë drejtim për t'i plotësuar kërkesat e Bashkimit Evropian që energjia në Kosovë të jetë spaku 60 me 40% në kuptimin e asaj që të zëvendësohet nga energjia që prodhohet nga termocentralet ose nga thëngjilli, që është edhe ndoci kryesori i ambientit në Kosovë. Dhe nisur nga ky fakt, sigurisht që qeveria e Republikës Kosovës dhe organet gjetse që merren me energjetikën kanë përcaktuar edhe prioritetet për të përmbushur këto kritere dhe në afat se tani veç ka kaluar një vit, po domethënë edhe 3 vitet e ardhshme parashihet që të plotësohet ky kriter. Dhe energjia të zëvendësohet me prodhimin e energjisë nga hidrocentralet, nga prodhimi i energjisë me erë dhe nga dielli, dhe besoj që në bazë të përcaktimeve të politikave të qeverisë në këtë drejtim, në fakt prej 3 vjetë do të plotësohet ky kriter, sepse disa projekte të tilla kanë filluar dhe disa parashihet që të fillojnë në këtë vit. Janë përcaktuar edhe përfituesit e këtyre projekteve, është bërë edhe rangimi atyre që nuk e kanë fituar projektin, po që nëse dështon nga njëri nga ata që i kanë përfituar ato projekte të zëvendësohet me tjetrin, dhe besoj që jemi në rrugë të mbarë për të arritur këtë kriter dhe normale dhe për plotësuar nevojat energjetike në Kosovë. Sepse tani dihet se nuk i plotësojmë 100% dhe nga ajo që i plotësojmë shpesh herë kemi probleme edhe kur kemi defekte në termocentralet, qoftë Kosovën A, qoftë Kosovën B, kemi probleme pastaj me furnizim të energjisë. Viteve të fundit më shumë huazojmë nga Shqipëria se sa që blejmë, por që gjendja energjetike në Kosovë tani mund të themi që është stabile, falë edhe një angazhimi jashtëzakonisht serioz dhe shumë sinqert të kryeministrit me shpërndësimin e pronave në Obileq, sepse kemi qenë në një kollaps energjetik sa i përket çështjes së thëngjillit ose çmyrit për prodhuar energji. Tani besoj që opinioni e dhe që është bërë shpërndësimi, ka filluar edhe heqja e djerrinave aty dhe kemi ardhur deri te hapësirat e thëngjillit ku i marrin për të prodhuar energji. Por unë besoj që në këtë drejtim, nëse nuk ndodh diçka jashtëzakonshme, do t'i plotësojmë kriteret e Bashkimit Evropian dhe Kosova ka hapësirë dhe mundësi për të prodhuar energji ekologjike ose të pastër ose të ripërtritshme, sido që ta quajmë, po realisht energji e cila nuk do ta ndot ambientin. Visar, në fakt, Kosit që një kohë të gjatë është duke u marrë me sensibilizimin e kësaj çështje të rëndësishme, por edhe me ulumtimet në terren në vendin tonë. Çfarë flasin raportet e deritanishme? E vërtet, në fakt, Kosit ka tani më shumë se 6 vite që mirët vazhdimisht me problemet energjetike në vend. Kemë bërë analizat shumëta si nga ekspert vendor, ashtu edhe nga ata ndërkombëtar për të pasur se çka në realiteti duhet Kosovës për t'i përmbushur ato që tha dhe zoti Zariqi, të cilat janë obligime që rrjedhin nga Traktati i Energjisë ose Sekretariati i Komunitetit të Energjisë, gjithsesi edhe për ta zvogluar ndikimin e lëndëve fosile në ndotjet të cilat vijnë si pasojë e djegjes së tyre me diçka që është e pastër ose burime të ripërtritshme. Ne kemi analizuar dhe kemi ardhur në një përfundim që Kosova dhe në fakt sektori energjetik në vend ka një sër problemesh të cilat duhet adresohen në një sekuencë të prioriteteve që duhet i radhisim së pari.
Duke ditë që në Kosovë ose sektori energjetik ka humbje të mëdha sa i përket humbjeve teknike dhe komerciale, të cilat shkojnë mbi 35% dhe që janë gjysma atyre teknike si pasojë e rrjetit të vjetërsuar dhe gjysma tjetër janë ato komerciale si pasojë mos pagesave të fakturave të energjisë elektrike për ata që i shfrytëzojnë. Kjo ka paraqit një handicap të madh tek si tek domethënë distribuimi në rrjet, gjithashtu edhe tek prodhimi. Pastaj duke ditë që Kosova nuk ka në fakt masa eficiente të energjisë dhe shumica e energjisë që përdoret nëpër shtëpit, përdoret për shkak të ngrohjes ose për shkak të punëve të anëvisërisë që kërkojnë, ne kem thënë që edhe ky problem duhet adresohet para se të marrim në vendim për çtu kapacitet të ri të energjisë elektrike. Pra janë këto dyja të parat. Energjia e cila humbet si pasojë e rrjetit të vjetër dhe si pasojë e mospagesave të energjisë, si dhe energjinë të cilën ne e konsumojmë më shumë se sa që duhet për shkak që nuk ka masa eficiente ose nuk janë shtëpitë izoluara ose ngrohja qendrore nuk funksionon ose kështu me radhë. Çështjet ekonomike. Dhe kem thënë që për shkak të obligimeve pastaj që ka Kosova në Sekretariatin e Energjisë, ashtu siç e përmendi edhe zëvendës ministri më herët, duhet ta ndryshojmë këtë raportin mes energjisë e cila prodhohet nga çmyri dhe energjisë të pastër ose energjisë alternative. Në rastin tonë domethënë kemi 98% me çmyr, ndërsa vetëm 2 kanë qenë nga disa hidrocentrale të vogla. Pastaj kem thënë që Kosova tani më ka marrëveshje për treg të liberalizuar. Kjo ekziston dhe qytetarët e Kosovës tani më kanë drejtë që energjinë ta blejnë varësisht ku e gjejnë më lirë dhe varësisht ku është ekonomikisht më arsyeshme për ta. Do thotë tregu i liberalizuar energjetik duhet funksionojë në Kosovë për shkak se edhe parlamenti ka aprovuar një gjatë tillë. Dhe në fund të vim se cila në realitet do të jetë kërkesa dhe nevoja për prodhuar energji elektrike nga çmyri. Pra, kur po flasune për nevojën për të reduktuar humbjet teknike komerciale, për të investuar në masat e eficiencës së energjisë, për ta zvogluar raportin mes burimit të ripërtritshme dhe çmyrit në favor të burimit të ripërtritshme, atëherë kërkesa kish me u zvoglu dhe me zvoglim të kërkesës ne do të kishim zvoglim të konsumit, rrjedhimisht zvoglim të prodhimit të energjisë elektrike. Se këto do të janë të ndërlidhur me njëra tjetrën dhe në fund fundit qytetari kur shfrytëzon më pak, në fund fundit ka më pagu dhe më pak. Kështu që është një cikël i cili lidhet. Prandaj jo vetëm pse ne kemi marrë obligime në Sekretariatin e Energjisë për të zhvilluar burimet të ripërtritshme më shumë dhe kemi diku 29.6% është raporti vullnetar të cilin e kemi pranuar, por është diçka e cila do të ndihmonte në një ambient më të pastër. Për neve masat e eficiencës së energjisë dhe burimet e ripërtritshme do të ishin një boom ekonomik për shkak se qytetarët do të kishin mundësi që të krijojnë vende të punës ose bizneset të gjallërohen më shumë për shkak të produkteve që do t'i shisin ata për masat e eficiencës. Kështu që i tërë zinxhiri do të kompletohej dhe në fund fundit të gjithë do të ishin të kënaqur për shkak se do të përfitonin të gjithë nga këto. Ne gjithashtu e dim që kostoja, sepse pengesë ka qenë kur është biseduar më parë për burimet e ripërtritshme se ka një kosto të lartë, por fatmirësisht me zhvillimin e teknologjisë çdo vit e shohim që kostoja e burimit të ripërtritshme dikun kemi 20% efikasitet më të madh. Pra në vend që kemi bler diçka në 1.000 euro më herët një panel solar, tani e blejmë 800 ndoshta dhe shohim që ka një lëvërdi ekonomike. Kështu që janë të favorshme, por tash janë edhe pjesë tjera që janë më problematike të cilat ne si shoqëri civile i shohim vazhdimisht. Ndoshta është mirë me u ndërlidh me caqet indikative që i ka dhënë qeveria, do thotë janë një numër i burimeve të ripërtritshme të cilat subvencionohen dhe ndihmohen me tarifa nxitse nga ana e qeverisë. Çka kem pa deri më tash është se shumica prej tyre kanë marrë licencat, por nuk kanë filluar të investojnë në to. Dhe për neve ka qenë problematik sepse është bllokuar për disa vite investimi në to dhe kompanitë, shumica prej tyre nuk kanë qenë të përgjithshme për të filluar investimet
dhe ne patëm kërkuar nga zyra rregullatorit të energjisë që kjo hapësinë kohore që është dhënë me vitet tona të zvogëlohet në mënyrë që ato investimet fillojnë më shpejt dhe ai që s'ka mundësi të lëshoj rrugën tjetrit i cili është duke pritur në radhë në mënyrë që këto investime të marrin një kohje. Prandaj po them edhe një herë e ardhmja e Kosovës dhe sektorit energjetik në vend drejt integrimit evropian është një ardhme me energji të pastër, duke menjanuar përdorimin e çmyrit aq sa ka mundësi. Ne e dimë që ajo sigurimi bazë duhet të jetë me çmyr me Kosovën beta revitalizuar, mirë po gjithçka tjetër do të jetë nevojë për masa të eficiencës së energjisë dhe të shtimit kapaciteteve të reja të burimit të ripërtritshëm. E përmendi domethënë zoti Zariqi dhe Visarit që në fakt janë marrë dhe licenca, janë bërë edhe projektet për të filluar puna, por terreni flet diçka tjetër. Është kjo një neglizhencë në fakt që edhe puna e bordit rregullatorit të energjisë ka qenë jashtë funksionit disa vite me radhë apo? Jo, nuk është ajo çështja e mungesës bordit, për arsye se kanë pas hapësirë ligjore, ashtu siç është para afati kohor i pritjes të fillimit të investimeve. Megjithatë, aktualisht janë 2 hidrocentrale në punë sipër për përfundu punët në kuptimin e fillimit të prodhimit të energjisë dhe një më herë në komunën e Kamenicës dhe pritet të fillojnë së shpejti edhe një hidrocentral dhe një tjetër më herë nga një kompani gjermane, nuk e di se e kishte emrin, po e di që pritet të fillojë shpejt. Dhe të tjerat i kanë afatet e kufizuara në momentin kur nuk arrin me fillu investimet, janë të tjerat që i kanë i mirë licenca i për tjetrit që është me radhë. Po ajo që e tha Visari në kuptimin e eficiencës së energjisë, besoj që janë disa projekte tani nga Bashkimi Evropian ose nga banka botërore për zhvillim. Të financuara për Kosovën? Janë projekte të cilat veç është shpallë të ndere dhe pritet të përfundojë, që është dikon një 6 milion, por objekte publike. Domthon shkolla, komuna, zyre të ndryshme, gjykata e tjerë, po për objekte publike, jo për private. Shumica janë publike, mund të ketë edhe në objekt privat, po është në kuadër të një pilot projekti që do të testohet? Jo, s'është pilot projekt, është projekti, rregull, ka përfunduar, s'është në ministrinë tonë. Megjithatë, domthon krejt shkon përmes Bashkimit Evropian, kanë një zyrë aty në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, e kanë shpallë të nderën, është dikon 6 milion edhe që pritet edhe kjo do ta ketë një ndikim të vetin në kuptimin e zvogëlimit të shpenzimit të energjisë. Dhe e ka një efekt. Po ajo që është me rëndësi me ditë opinioni publik, në Kosovë aktualisht me gjitha kapacitetet nëse prodhohet energjia, prodhohen dikun 780 MWh. Kurse konsumi ose nevoja e përgjithshme në Kosovë maksimalisht është 900 MW. Bile edhe ndihmën rroll herë një mishi nuk e mrrin, çatë dikon afër një mishit, kur shpenzohet në gjitha kapacitetet. Dhe besoj që me këto projekte Kosova mund të arrijë që të prodhojë energji të nevojshme për qytetarët e vet dhe të krijojë ambient të volitshëm edhe për investitorët, edhe për investime, edhe për fabrika, edhe për gjithë ata që kanë nevojë për energji, sepse bazë për një zhvillim të shëndetshëm ekonomik është energjia. Pa të cilën s'mund të aftosh dikan për të ardhur këtu dhe për investues pako. Për të investuar, sepse në momentin që mungon energjia elektrike, s'ke si me thonë. Po edhe faktori tjetër është edhe çështja e çmimit të energjisë. Në momentalisht nuk është në farçmimi shumë i shtrenjtë, por nëse rrihet me u investuar në projektin e Kosovës së re, çmimi i energjisë do të ngritet. Dhe unë besoj që në vend që të krijojmë ambient të favorshëm, do të krijojmë ambient të disfavorshëm për bizneset edhe aktuale, por edhe për ato të mundshme për me investu. Prandaj do të ishte më mirë që të insistohet dhe të kërkohet që sa më shpejt fillojnë të investojnë gjithë ata që i kanë përfituar licencat për të ndërtuar qoftë hidrocentral, qoftë me prodhim të energjisë me erë, qoftë me diell, dhe ti kompenzojmë ato humbjet të cilat i kem të energjisë dhe mos të presmi shumë në kuptimin kohor, edhe pse ligji ka mundsuar, nuk e di sa e kanë, po e di që e kanë një afat kohë të gjatë kohor për me fillu. Po çdo që të jetë, ajo do të vijë një ditë dhe
do t'ju merë licenca ose do të fillojnë. 2+1 Po është që është besoj, po që është shumë, edhe unë besoj që është shumë. Po besoj që shpejt kjo çështje do ta merr një drejtim, ose do të shkurtohet afati kohor edhe do të detyrohen që të fillojnë, ose ju merret licenca. Dhe unë besoj që në një afat kohor prej 2 eventualisht 3 viteve, të gjitha këto projekte që do të arrijnë atë 40% e obliguar për prodhim të energjisë pastër ose të ripërtretshme që po e thoni jo, duhet të arrihet, edhe besoj që ka me arrit. Sepse vetëm të them edhe këtë, unë i bona 6 muaj që jam zëvendës ministër, po vërtet kam pas takime shumë serioze me shumë investitorë serioz për çështjen e prodhimit të energjisë. Domthonë kompanive më të mëdha në Evropë që janë të interesuara me investu qoftë në hidrocentrale, qoftë në prodhimin me solar, qoftë me erë, edhe janë... Çfarë kanë rezultuar gjitha këto takime deri më tani? Janë shumë të suksesshme dhe thash, kemë të bëjmë me investitorë serioz. A i kanë orientimet e tyre nëpër komuna, po kanë projekte? Ata bëjnë aplikimin në organet përgjegjëse të shtetit, aty ku merret leja, edhe përfundimisht e morën licencën nga zyra ose zyra e rregullatorit të energjisë. Dhe besoj që nëse dikush nga ata të cilët i kanë licencat nuk do ta realizojnë projektin me kohë, ka shumë të interesuar që mund të vazhdojnë atë projekt. Është përmendoj se tarifat nxitse që janë dhënë prej anës së qeverisë janë mjaft favorshme për bizneset, kështu që unë nuk e di, ndoshta ka prej tyre që edhe nuk janë të përgjithshëm sa i përket punëve të cilat i kanë. Aplikues me marr licencën ose me shi dikun tjetër, se ajo ka ndodhur. Po për ndryshe identifikohen lart nga shteti ata? Po, kur nuk investon për një periudhë shpejt, sepse ai sa më shpejt që investon, më shpejt e nxjerr edhe fitimin edhe e kthen investimin. Po gjithsesi unë kam dëgjuar që ministri i ri po është angazhuar diçka edhe në aspektin e auction base, i thonë amerikanët, të cilët investitorët të cilët japin çmimin më të mirë marrin një licencë për të zhvilluar ose për të prodhuar energjinë prej burimeve varësisht ku ata janë të interesuar. Pra, definitivisht ato që i tham kohën për ta zvogëluar është më së nevojshme. Dashta me unal veç pak te fondi për eficiencë të energjisë, ministri e tha që ka disa prej aktorëve të cilët janë prezent në Kosovë, të cilët po ndihmojnë me investime në fushën e energjisë, të efikasitetit të energjisë. Është banka botërore me 31 milion të cilët kanë investuar në burime, në objekte publike. Çka është interesant me cek është se shumica prej tyre pasi që është bërë auditi në fillim, do të mund të kursejnë minimum 30% të energjisë të cilën e kanë shpenzuar. Ka objekte që shkojnë deri në 60%. Domethënë ne shohim se sa ka potencial për me investu në eficiencë të energjisë në mënyrë që me urujt konsumi dhe me urujt faktura energjisë elektrike. Aspekti tjetër, zëvendës ministri e përmendi, po mjen jashtëzakonisht mirë që një zyrtar shtetënor thotë që termocentrali i ri ka me ngritë çmimin e energjisë elektrike dhe nuk është i favorshëm. Veç po du me ju tregu këtu një skemë të konsumit bazë të cilën e kemi në çdo vit, dhe arsyeja pse ne kemi kërkuar me ndërtu termocentral të ri ka qenë se konsumi po rritet dhe projekcionet kanë qenë që ka me pas një rritje bajgi të theksune dhe ne kemi me u gjenë në kolaps, nuk po du me qujtë se kolaps është kur s'ke ka merë kërka. Ndërsa tash me treg të liberalizun e ke mundësi me ble. Kolaps kuptimin e prodhimit. Prodhimit po. Po du me cekë që ferronikeli për shembull që një kohë po furnizohet edhe nga Turqia dhe nga Ukraina me energji. Domethënë nuk po e blen këtu hiç. E këtu kur çmimi do të rritet në shifrat të cilat i kanë dhënë edhe Ministria dhe Banka Botërore, ne shohim që ai çmimi i energjisë elektrike është dyfishi i asaj që ekziston në tregjet botërore ku qytetarët kanë mundësi me ble. Pra, e shohim që kontrata është absolutisht në favor të kompanisë e cila do të ndërtoj dhe në disfavor të qytetarit dhe të shtetit Kosovës. Dhe kësaj ne duhet të përpiqemi maksimalisht që të japim përparësi këtyre masave që i theksuam më herët, dhe mos ta
si me thonë, mos ta mbyllim Kosovën në 40 vite të ardhshme në një kontratë e cila është jashtëzakonisht e dëmshme dhe e cila ka një kosto të papërballueshme për qytetarët, sepse në fundit gjitha këto do të miren dy mundësi janë, ose prej tarifave të cilat duhet me u rrit, ose nëse qeveria nuk e rrit tarifën, atëherë ka me subvencionu me parat e taksapaguesve. Pra ne si pasojë do të kemi më pak shkolla dhe spitale duke pagu një investim i cili nuk është i menduar racionalisht. Prandaj, po shpresoj që edhe kur t'i vjen rasti kësaj marrëveshje në parlament të mos votohet dhe të njihet si e pa nevojshme për investitor. Nëse më vetëm diçka. Unë në muajin janar kam qenë në Stamboll në summitin botëror të eficiencës energjisë dhe është interesant gjitha shtetet edhe më të zhvilluarat investojnë shumë për eficiencë të energjisë sepse zvoglojnë konsumin e energjisë. Edhe kursejnë në dy aspekte, kursejnë edhe në energji, s'kan nevojë me prodhu shumë, po kursejnë edhe qytetarët në pagesë të energjisë. Sikur në Kosovë të investohet për shembull në një mos të konsiderueshme në këtë drejtim, besoj që do të bie konsumi i energjisë në nivelin që e ka sot Kosova për prodhim. Domthon jo besoj, po statistikat e qesin ashtu, sepse ne realisht i kemi objekte të ndërtuara pa ndonjë izolim të nevojshëm, bile pollazët pa izolim fare, e që eficienca nuk kupton izolimin e pollazëve, e pa me breshin e fundit. Po e vërtet. Ndoshta zëvendësisht se tash ka mbetë edhe kodi i ndërtimit si pen, kodi i ndërtimit, se që aty e përcakton domethënë se sa do të më qenë masa izolimi. Janë parametra, po që janë respektuar, s'po ku deri tash kanë filluar diçka, po megjithatë jo në nivelin e kënaqshëm. Sikur të investohet në këtë drejtim, unë besoj që prodhimi i energjisë në Kosovë që sot është, do të jetë i mjaftueshëm për gjithë qytetarët e Republikës. Po megjithatë kjo është një çështje që duhet të ketë përkrajet edhe qeveritare, edhe qytetare, besa edhe të faktorit ndërkombëtar të investimet që i bojnë. Është një përkraje, po është e vogël. Domthonë për momentin për këtë vit janë 6 milion, tash vitin tjetër nuk e di sa do të jetë, po besoj që edhe këtu do të ketë mundësi të përmirësimit të gjendjes energjetike. Po janë në proces e sipër të hartimit të fondit për eficiencën e energjisë, ku edhe qeveria e Kosovës, po edhe donatorët e ndryshëm do të kenë mundësi që të investojnë atë fond në mënyrë që ase deri tash ashtu siç e thatë ju, investimet janë bërë kryesisht në sektorin publik. Mirë, po ne e dimë që mbi 70% të konsumit vjen prej ambisnisë, domethënë prej shtëpive private. Aty kem nevojë me investu më shumë në mënyrë që të regohet një rezultat tamam dhe objektiva. Unë thash, domethënë në për objekte publike ndoshta kanë qenë edhe të keq mirë mbajtur, po kanë objekte që mbi 60% janë kursimet pas investimeve në të energjisë ripërtritshme. Jo, në masat e eficiencës së energjisë, domethënë të konsumit ose të me zvogëlu konsumin. Në fakt janë edhe disa në strategjinë kombëtare janë paraqitura resurset ujore, ato të erës, apo jo, thjesht çfarë janë këto analiza, janë kuptim të plot, a janë sakta këto analiza zoti Zariçi që janë bërë? Që unë e thash që janë të parapome projekte të cilat ju janë dhënë operatorëve ekonomik, që i kanë fituar licencat për të ndërtuar këto kapacitete prodhuese energjetike të pastra ose ekologjike ose s'po dy ose 3x3 si doni thojmë, po domethënë që nuk do ta ndotin ambientin e që është një nga kushtet. Po kur jemi pasaj te potencialet e vendit. Sikur mos i plotësonte kriteret ose mos kishte potenciale s'do të jepnin këto licenca. Po megjithatë, fakti që janë dhënë licencat dhe pritet të fillojnë projektet ose realizimi i projekteve, thash 3 janë në punë sipër, 2 pritet shumë shpejt të fillojnë dhe të tjerat normal në kanë afatin ligjor dhe pritet që ose të heqin dorë nga ato projekte të përfituara ose të fillojnë, po që kapacitetet i plotëson, domthonë si një potencial mjaft më i kryesori dhe edhe për hidro, edhe për me erë, edhe për me diell mëgjithësi, se Kosova megjithatë është një nga vendet që ka shumë ditë me diell dhe nuk e ka problem që është në ndërtimin e kapacitetit. Ka disa vite që e patë modelu së bashku me Universitetin e Berkeley të Kalifornisë, ku erdhëm në përfundim që kapacitet për zhvillu burime të ripërtritshme janë diku 780 MW, të cilat e përfshin erën, ujin, diellin, biomasën dhe geotermale. Domethënë gjitha këto të cilat janë marrë edhe shënime që kanë ekzistuar më herët. Pra
si potencial nëse heqim se ka pas diskutime bajgi të mëdha një kohë për zhurin për me shti në funksion, po për shkak të marrëveshjeve ndërkombëtare me Shqipërinë që ka Kosova për ujërat, ajo për momentin është jashtë ekuacionit, po era dhe dielli janë prej atyre që janë më të favorshmet edhe më të mirat në kuptimin Kosovë. Tash tek hidrocentralet e vogla, do të thonë ato me rrjedhje, me kaskadë të cilat do të ishin më të mira. Në fakt janë dhënë ka licenca shumë, po problemi është që ambienti ka degraduar edhe nuk është shiku nga askush për masën e degradimit të ambientit gjatë investimit të tyre. Unë po them na si shoqëri civile jemi pro hidrocentraleve, po jo në momentin kur shkatrohen lumejt dhe ekosistemin në ato vende. Domethënë kem pas ankesa të vazhdimta nga qytetarët, për shembull ana Pejas, Gjakovës, anë ku ka pas jashtëzakonisht shumë të lashe me ambientin gjatë investimeve të tyre. Çka ka ndodhur konkret? Pse janë anku? Janë anku për shkak se rrjedha ujore është prish, do të thotë fermerët dhe bujqet e asaj ane nuk kanë pas mundësi për me përdorë ujin për të ujitur tokat e tyre. Mandej kur prishet ekosistemi është problem për me u kthyer dhe me u rehabilitu në kohë caktuar. Gjithashtu edhe këtë pjesën e Kaçanikut ne kem pas vazhdimisht ankesa se një gjë e tillë është duke ndodhur dhe këndej. Por ne si shoqëri civile kemi mandatin vetëm të sensibilizojmë dhe nuk është diçka në kompetencën tonë dhe kem paraqitur raste tek ministritë, po shpresojmë që Ministria e Ambientit dhe Zhvillimit, Planifikimit. Keni ankesa të adresuara? Jo, është çështje që si duket qytetarët tonë mësuar të më anku pa ndonjë arsye të madhe. Unë pajtohem me ankesat e qytetarëve nëse ndrohet rrjedha e lumit. Po nëse rrjedha e lumit mbetet e njëjtë dhe ndërpritet në një moment, për shembull devijohet për 200-300 metra dhe kthehet në rrjedhën normale, unë s'besoj që kanë arsye për të anku, sepse s'ka mundësi ndryshe. Për shembull në spaku këtu ku e shoh edhe e di që kanë filluar 2 hidrocentrale me u ndërtuar në Shtërbs, ankesat kanë qenë të kota se sanë si ka pengu. As si pengon. Po si duket si kam tek dikuj më anku, për ndryshe shkojmë sa të ku është ndërtu, as kuj si pengon. Në asnjë formë. Tash për dikun tjetër nuk e di, unë s'po them përgjithësi. Me pengu se rrjedha lumit edhe prishja e ekosistemit, domethënë është problem. Është problem me rikthim, po nuk e besoj që në një rast ku ndërtohet një mini hidrocentral që ka çaq shumë ndryshim të rrjedhës, se s'ka mundësi me pas shumë. Domthonë mund të ketë një ndryshim i rrjedhës lumit për 200 metra, 100 metra, 150 metra. Po tash varet se do të me punu pjerëcinë. Tash nëse një qytetari për shembull mund t'i pengoj në pronë që i largohet rrjedha e lumit, s'mund bllokohet një shtet për një interes një individi. Po si duket megjithatë sa kanë qenë kujdesshëm. Patjetër. Nuk është shteti, edhe ai që po investon është privat. Edhe po për interes të shtetit, sepse energjia me çfarë për gjithë. Pavarësisht që është profiti i individit, nevoja për energji është edhe jamja dhe gjithë tjerë. Po, absolutisht. Edhe nuk mund të pengohen projektet me interes nacional për një interes. Sepse edhe rrjedha është një projekt nacional, te fundit nuk është pronë e qytetarit vetë apo një lume. Pikërisht atë, domethënë ndjenja e ankesave është rritë aq shumë që shpesh herë besoj që është e parësyeshme. Unë nuk them që s'kan drejt nganjëherë, po jo gjithherë. Shpesh herë bëhen jashtë mose ankesa. Tash jo vetëm për energjinë, po edhe për çështje tjera. Ankesat kanë mrit qytetarëve në kolm. Pa onol me mendu edhe për përfitimet që i kanë gjatë këtyre 20 viteve në liri. Që do të më kanë eksperti ekologjisë për me ditë dome, ndoshta Ministria e Ambientit kishte qenë më humbjet, po megjithatë është përgjegjëse Ministria dhe nuk them se s'kan gabime edhe ata, sepse ndoshta kanë bën shime edhe ku kanë dhënë leje dikon të parësyeshme që flitet që kanë dhënë nuk e di. Po megjithatë mund të ketë. Problemi të lejet ka qenë se për një projekt energjetik të burimit të përtritshme dikun jo nevojit prej 18 deri në 21 pëlqime ose leje që janë dhënë prej institucioneve ndryshme. Edhe ka pas raste për shembull që kanë rënë ndesh. Jo, momentin kur te ke marrë lejen e parë, pëlqimin e parë, dhe mandej është dashur mi përcjell gjithë të tjera. Kur ke mritë e fundit, e para ka skadu. Qatë shumë që ka pas byrokraci, edhe o dashtë më këthyre një. Kjo byrokracia unë këtë botë. Ose tjetra, për panelet solare, janë anku disa prej kompanive që
po do të me marrë pëlqim të Ministria e Ambientit për efektin ose ndikimin që e ka ndikimin mjedis. Jo, në ujra. Tash uji te panelet solar vijnë vetëm me shku me lak. Me pastru gjoma. Me pastru, po s'ka në farë ndikim. Tash pse do të me shti kompaninë me shku me marrë një licencë e cila besoj që ka kërkesa të panevojshme. Edhe pa të mbani var kërkese që me bani one stop shop, është një farë koncepti ku investitori drejtohet me një zyre dhe shkon ajo zyre pregadit dhe e adreson. Po jo vetëm mu informu, po që aty me pas gjitha licencat dhe pëlqimet që du të me i marrë me pas punë me një zyre ku ata mandej mundën me u koordinu me zveti në rapa qeverisë. Po nuk po duket që po ndodhë ky one stop shopi që është i propozum tash është ma shumë informues se sa. Për çdo ditë s'më tham, po vazhdimisht janë të përmirësu këto kriteret në kuptimin edhe të heqjes së kërkesave të panevojshme. Edhe të përshpejtimit procedurave dhe besoj që edhe në kuptimin e lidhjes së konsumatorit në rrjetin energjetik janë shpejtu procedurat krahase me siç kanë qenë. Këto po e flas nga fakti që Banka Petrole ka kërkuar dhe kërkon vazhdimisht plotësimin e këtyre kritereve ose zvogëlimin e kohës, shkurtimin e kohës për të kyç një konsumator qoftë prodhues, qoftë qytetar. Edhe kjo vërtet është përmirësuar krahasim me çdo vet tjetër. Raportin e fundit që e kemi marrë, dikon është përmirësuar në Kosovë për 32 shkallë. Dhe kjo flet që megjithatë diçka është përmirësuar në kuptimin pozitiv. Po, do të ka nevojë prap me u përmirësu, besoj që ka alo nevojë. Shive, mandati jonë siç është një civil është më unajt gati që në telashe të vogla në mënyrë që ata me u përmirësu dhe këtu e ndjejmë na veten që kemi arritur diçka për shkak se edhe gjitha këto që i përmendën zëvendësministri kanë qenë çështje të ngritura prej neve tek donatorët siç është Banka Botërore ose Komisioni Evropian ose Ministria. Kështu që ka lëvizje gjithsesi, po aty çka ne duhet kishim kërkuar prej anës qeverisë është që sinqerisht këto investimet të cilat janë parapar nga investitorët dhe të cilat janë pranuar nga ana e qeverisë së vendit, t'ju japin prioritet dhe të përfundojmë sa më shpejt në mënyrë që të kemi mundësinë të shfrytëzojmë ato. Po ndalemi pak te rajoni jon ku është folur për projekte në ujëmbledhësit të Lepensit. Në fakt si mundësi për sigurimin e ujit të pishëm, por edhe për ujitje në rajonin tonë. Thjesht, po ndërkohë zyra regulatorit ka licencuar 2 hidrocentrale, të cilat tash po del se janë pengesë për realizimin e këtij projekti nacional. Si e shihni rrugdaljen? Unë personalisht, po edhe me kryetarin aktual, edhe me deputetin Ermeni Qica, jemi interesu dhe kemi qenë edhe të kryeministrin edhe të kryeparlamentarit pikërisht për këtë çështje. Edhe çështja e licencimit të 2 hidrocentraleve nuk është pengesë për realizimin e projektit të Lepensit. Sepse ata i kanë lejet vetëm për 10 vite. Domthon 10 vite i ka. Edhe sikur të fillon këtë vit projekti i Lepensit, një 5-6 vjet duhet për me u kry fizibiliteti, me u bo penda, me u grumbullu uji që s'do t'i pengon dhe ata fare, një 5-6 vjet sikur sot fillon dhe ata do të operojnë. Plus asaj, përgjigjja është kjo, që edhe sikur gjatë afatit kohor se e kanë për 10 vjet, do të ndërpritej prodhimi tyre, licenca do t'ju vazhdohet, po do t'ju ndrohet lokacioni. Nëse është interes nacional po, sepse interesi nacional nuk mund pengohet nga një interes i ngushtë qoftë edhe pak më i madh se sa individual, por nuk është pengesë, edhe na është premtuar se do të fillojë realizimi i atij projekti, e i cili nuk do të jetë vetëm për ujë, domthonë kuptimin e furnizimit me ujë të pishëm dhe ujë industrial ose për ujitje, po dhe do të ketë 2 hidrocentrale pastaj të mundshme, po më ambient i favorshëm për ndërtimin e 2 hidrocentraleve, të cilat do ta përmirësojnë prapë këtë që po diskutojmë çështën e energjisë. Vicar, derisa zëvendës ministri tha këto që to 3 vitet e fundit, 3 vitet e ardhshme janë ato periudha kohore kur shteti duhet ta tregojë veten sa i përket energjisë dhe këtij kriterit të Bashkimit Evropian për ta plotësuar, çfarë do të bëj kosit këtyre viteve? Një gjë është me rëndësi për qeverinë, sepse sigurisht këta vetë që kanë marrë si informacion që Kosova rrezikon me u përjashtu prej traktatit të energjisë nga sekretariati i Vjenës për shkak të kontratës me Kunder Global, e cila i thën parimet e ndihmës shtetërore dhe monopolit. Do të thotë këto obligime rrjedhin prej asaj marrëveshje.
Dhe këtë e kanë thënë edhe menaxhmenti i lartë i sekretariatit, por shpresoj që edhe me ministrinë kanë pas diskutime të tilla. Mu personalisht. Kështu që e para është që mos me u përjashtu prej një iniciative që ka për synim me e çu Kosovën drejt integrimit evropian, para se na me u antarësu në BE, e që është direkt e lidhur me kontratën e Kontur Global. Dhe e dyta, nëse vazhdohet do të thotë me këtë ritëm, duhet patjetër me u përshpejtu sepse janë ngadalë. Ministri e din edhe në aspektin e objektivave. Ky ritëm nuk tregon që ka perspektiva apo jo? Shife, është shumë e ngadalt. Do me thonë, për me mrit cakun dhe objektivën të cilën e kanë marrë qeveria si obligim, janë tash mbrapa, si në aspektin e masave të eficiencës së energjisë, sepse janë dy gjëra që janë të kontraktuara ligjërisht me sekretariatin, është eficiencë e energjisë dhe burimit të ripërtërshme. Pra ritmi është i ngadalt, prandaj i gjithë ky diskutim që u bë me synimin që të sensibilizohet edhe qeveria dhe opinionet se këto investime duhet marrin një sa më shpejt në mënyrë që të mbrihet dhe të respektohen ato obligime. Ne do të monitorojmë sigurisht dhe do të mundohemi të jemi mbështetës dhe përkrahës të qeverisë për të arritur këto caqe. Edhe shtytës. Edhe shtytës gjithsesi, në mënyrë që Kosova të jetë në një vijë, në një trajektore të mirë për të arritur këto obligime të cilat i ka marrë përsipër. Prandaj ne edhe kurdo që ka me pas nevojë, do të angazhojmë edhe ekspert tanë vendor, po edhe ekspert ndërkombëtar në mënyrë që të jemi së bashku në këtë proces dhe ta ndihmojmë qeverinë për të ecur përpara dhe për të arritur këto objektiva. Zoti Zariqi, çfarë duhet bën Kosova për ta eliminuar këtë rrezik që ka? Unë vërtet nuk kam shumë përgjigje të saktë, sepse s'mund të kem askush tjetër, se për këtë çështjes kontratës për termocentralin Kosovë e re, ajo vetëm gjuhën angleze dhe unë se kuptoj sinqerisht, s'është në shtator me thonë, po unë se kuptoj anglisht, shqip nuk ekziston dhe se kam lexu, po nga ajo që është komentuar nga faktorë të ndryshëm të cilët merren me këtë çështje, qoftë nga OJC, qoftë nga qeveria, qoftë nga organizata, qoftë nga sekretariati që e përmeni zoti Visar i energjisë. Edhe si duket janë dy çështje. Edhe është e nevojshme, edhe është e disfavarshme. Edhe është kjo problem me gjetë mesin. Po unë besoj që do të gjendet një zgjidhje e pranueshme edhe për sekretariatin e energjisë në Vjenë, sepse unë kam pas takim unë personalisht në Bullgari me drejtorin e sekretariatit. Si ke komuniku? Me përkthyes, normal. Nuk qenë ka problemi, edhe për ato letra. Kontratës tash unë se kam lexuar se është anglisht. Por që vetëm një pyetje nëse më lejohet, lutem, do të thotë Vishta shpreh pakënaqësinë e tij që e ka shpreh ndaj me edhe ndaj Kosovës, bile ka shtuar edhe shkresa, edhe ministrit, edhe domthonjë që janë të pakënaqur me nënshkrimin e kësaj kontrate, që sipas atyre është disfavorshme në çdo aspekt. Edhe të ndotjes ambientit, edhe të çmimit, edhe ata mendojnë që duhet bëhet një diskutim publik në Kosovë me qytetarët, me të gjithë ata që janë të interesuar për këtë çështje, me OJC, me qeverinë, edhe të gjendet një solucion ndryshe. Megjithatë, nëse kthehemi tash në anën tjetër, ajo kemi bëjmë një firmë amerikane e cila është shtymen nga shteti amerikan, e cila ka kërkuar që të nënshkruhet. Jo është bën kohë presion qeverisë Kosovës që të nënshkruhet më shpejt. Qeveria e ka nënshkruar, nuk e di tash me dëshira pa dëshirë, sepse mos ta kanë edhe me fol. Po megjithatë ka procese që duhet kalojnë. Kjo duhet shkojnë në parlament, votohet, diskutohet në komisionet parlamentare për energjetik, për zhvillim ekonomik. Njës të fushave për kace, dhe të gjendet më e mira. Mendimi im personal ishte ajo që e thash edhe në fillim, për mua është disfavorshme, sepse nëse jo diçka tjetër, pritet të rritet çmimi i energjisë. Përkundër që do të plotësoj nevojat energjetike për qytetarët edhe për biznesin dhe për gjithë. Nëse është ashtu siç më kanë thonë, prapë po e tham, është shumë e disfavorshme. Por derisa unë vetë se kam lexuar, s'mund të them 100%. Sepse ju garantohet çmimi për 20 vite. Domethënë 20 vjet e kanë çmimin e garantuar
edhe e kanë të garantuar shitjen. Do më kemi amor pa tjetër. Nuk e drejt me bledikon tjetër, pas prej aty. Kështu e thot kontrata. Kontrata e thot anglisht, pja thon ministri. Kështu më kanë thonë që e thëtë, unë se më lezu. Take it or pay. Take it or Që pay. visore në spjegan, unë e besoj që s'ka nevoj me egzageru ose me Ashtu si që thonë të thot. pavërtetën. Unë nuk e kuptaj, më kanë thonë që thotë kështu. Je i obligum çmimin garantues me mbajt, ashtu si që shkruan kontrat, dhe me e marrë energjinë detyrimisht. Nëse nuk ja merr, je i obligum ja pagu pa ja marrë. Kështu që Kjo është take it or pay. A është kështu? Saktësisht. Ministri e para është shumë jo korrekte me u nënshkruar për anës qeverisë një diçka të cilët ndoshta shumë qytetarë nuk e kuptojnë sepse është kontratë anglisht, na po bëjnë. Valla unë se kuptoj, nuk e fole. Jo, unë po them se s'pa kohë ndoshta me u përkthy ajo kontratë, se a diçka, ajo kontratë ka për shembull edhe gabime teknike. Në një pjesë thotë që kthimi i investimeve për investitorin, pjesa e ekuitetit është 18.5, të cilën kanë arrit me zvoglu sipas ministrit, ndërsa ka vende ku thotë 21.5, do të thonë ka shifra të cilat nuk përputhen. E kjo është kontratë voluminoze, ka E nënshkruar nga shteti? Është kaq e trosh. Po. E nënshkruar, s'pako. Po, do të ke dy shifra të cilat janë kontradiktore me tjetrën. Tjetra shtytja nga Amerika, se këtë ne e marrim vazhdimisht prej qeverisë dhe ministrave. Unë çdo 6 muaj shkoj dhe takohem me Bankën Botërore, me State Department, me Kongresin, me Senatin, me gjithë aktorët të cilët kanë, sepse kjo shkon nëpërmjet treasuryt të cila jep parat në Bankën Botërore dhe ata e monitorojnë. Na mendojmë që ai personi që është in charge për neve, sa herë që çohet mëngjes ka me menuar që do të marrë termocentralin në Kosovë, e ata pikën e idesë nuk e kanë për këtë farë pune. Unë kur i thash këshilltarit, e kam taku këshilltarin e presidentit Obama që ka qenë për climate change, i thash që zoti Kerry ka fluturuar prej Parisit në Kosovë gjatë kohës së mbajtjes së samitit të ndryshimeve klimatike dhe ka ardhur ka thonë që Kosova e re do të më ndërtu edhe u kthy prapë në Paris për me negociu, nuk kam mujt me besu derisa kam hy dhe ja kam gjet pjesë faktet nga White House aty dhe ja kam dhënë u shoku. Do të thonë nuk është shtytja atje, shtytja është te na këtu sepse te individ caktuar atje mund të jetë. Që nuk jo domosdoshmërisht janë në hierarki. Drejt për drejt. Po. Solucioni për neve është eficiencë, burime të ripërtërshme, treg i liberalizuar, se çmimi ka me konkuru. Që tash po lidhna 20 vite na kena obligim kontraktual me ble energji. Qeveria e Kosovës ka me e themeluni ndërmarrje të re, e cila është obliguar me ble energjinë prej kontur globalit për 20 vite. Me çmim të paracaktuar, domethënë 80 euro për megawatt, nëse termocentrali ka të punu me 98% capacity factor, i thonë ata. Në rast se që kjo zvoglohet, atëherë çmimi rritet, faktikisht se ti ke me pagu për gjithçka. Edhe, mas 20 vite, konturi ka me thonë qeverisë Kosovës që merret tash, se na operu, maje është termocentrali yt, mas 20 vite ai termocentrali kërkon spaku 300 milion euro investime. Spaku 50% e valvan. Po, spaku 300 milion për me u revitalizu. Kthimin, të cilin ka kërku kompania Kontur Global, parashit ju në 4 deri në 5 vite maksimum. Domethënë 15 vitet e tjera i ka fitim, po jo çfarë do fitimi, po flasim në tregjet rajonale të energjisë, 40 deri në 50 euro megavati energjisë elektrike sot në Austri, në Bullgari, në Hungari, ndërsa ne kemi prodhu me 80 në generator, pa e shty kostën e rjetit edhe të shpërndarjes. Dhe në bazë të kësaj Kosova rrezikon edhe me zbatu, edhe mos me zbatu. Ka që problem është. Në dy anët është dëm për ne. Kjo ka me met një aset i vdekur mas një kohë shumë të shpejt që na kemi pagu qytetarët e Kosovës, në rast se bëhet, po sinqerisht po shpresoj që po dhe nëse bëhet kontrata tregon që duhet. Jo, nëse s'bëhet, është valide se kontrata me gjave si ka përmbushur. Ne obligohemi diku 19 milionë euro të paguajmë si penalti nëse parlamenti nuk e aprovon këtë gjë. Po është e vërtetë që ne do të futemi në arbitrazh me Kontur Global dhe pastaj ku dalim, ku ndahemi, atëherë është çështje se si mbrohen. Ne ju kemi afruar fundit të emisionit nëse keni diçka për me shtu. Shumë problem, vërtet është shumë problem me definu cila është më e mirë. Në kuptimin çish po diskutojmë në visori, më e mira e mos ishte diskutu fare. Në kuptimin e sasisë energjetike që e prodhon Kosova, ajo i përmbush gjitha kërkesat. Po dallimi jonë është se cila është kërkesa reale, se që ato që e thatë edhe jo,
Nëse i marrim gjitha këto masa për me zvoglu konsumin atëherë me një S'do të kishte Kosovë nevojë fare, me po. burime të ripërtritshme e mbula. Bile unë personalisht tash, s'po flas si zyrtar, po një termocentral me 150 MW ndoshta do të arsyetohej domethënë si sasi e investimeve, edhe si kompenzim i energjisë të nevojshme, do të arsyetonte vetveten pas një problem në Kosovë. Po me 500 unë besoj që është i panevojshëm. Unë personalisht mund ta kem gabim. Jo, nuk e ke gabim hiç. Saktësisht. Unë ju falenderoj shumë që gjatë të ardhët në këtë debat. Faleminderit edhe një herë. Ndërsa juve të nderuar shikues, faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim në emisionin e radhës.